sa dyshim të ki vrej po, diçka që jom... kam dyshime. Çka kështu? Pejtla me gjithë mam, nuk ka i bërë më me vaj lule djeli, po me vaj linje se era o ka i vej ndryshe, shtu po dyshoj une. A këni ba, bëdhe të të një farë, o ka vej një farë ndryshe pak. Ha, diçka?